shoqëritë e bizneseve këtu në Zvicër ka bërë një punë shumë të madhe. Falë për krahasin ministrisë së diasporës në këtë aspekt. Dhe vërtet edhe kësaj radhe, siç ka bërë me aktivitete të mëhershme, bëri një promovim shumë të mirë të një pune, të një aktiviteti të qeverisë që kësaj radhe janë bonat për diasporën, të cilat në vërtet janë për diasporën, por janë për të gjithë bashkëdhetarët, po dhe ata në Kosovë, të cilët kanë mundësi të investojnë në Kosovë, po kësaj radhe duke ndihmuar ADO-n e tyre. Këto bonë për ne janë shumë të rëndësishme që të kuptojmë si mund të ndihmohet ADO në këtë mënyrë, duke mos investuar vetëm në blerje privatisht, në gjëra të ndryshme, por duke i dërguar paratë tona në Kosovë, duke bler vlera, do të thotë letra me vlerë, bono të tilla, dhe nga ajo të fitojmë një përqindje legale e cila ndihmon edhe zhvillueshmërinë e shtetit të Kosovës. Kjo për mua është e rëndësishme që të kuptohet nga bashkëdhetarët dhe nga gjithë ata që duhet të investojnë në Kosovë, dhe është mënyra më e mirë që të ndihmojmë ngritjen në këmbë të shtetit tonë, të Kosovës. Për mua qeveritë vinë e shkojnë me rëndësinë e shtetit Kosovës. Duhet ta ndihmojmë se ja kemi borxh. Po e mendoj këtu mërgimi në mësu që mos flasim shumë të punoj ma shumë, këtu që mendoj që vërtet, nëse dojmë të animojmë, atë dhe unë tonë, kjo është një formë e mirë. Duhet të bëjmë këte. Faleminderit shumë suksesit syrit blu, dëshiroj që të jeni një sy i përgjithshëm për tërë botën. Faleminderit shumë.